presidenti e tanishme ka qenë një ish deputite e LDK-s, Donika Gërvolla ish kryetare e LDK-s në Gjermani, Faton Peci, Burim Meta, e gjithë kanë qenë jo drejtonë. A e keni të njëjtën elektorat? E kemi shumicën e elektoratit, do më thonë të cilët dikur kanë qenë për krasë të LDK-s dhe tashe përkrojnë ndryshimin, konkretisht përkrojnë Guxo dhe politikat e vetëvendosjes, por ne do më thonë kemi edhe elektorat tjetër, të cilët janë duke i përçafu program, ka dhe shumë të rritë të cilët janë për herë të parë në këtë, si më thonë, si votus. Qëllimi jonë është që ne të arrujmë atë traditën e mirë të politikave të ndryshme të cilat në të kaluar i ka përfaqësu LDK-ja, po jo asisi ato politikat e mashtrimit të cilat shpeshherë janë bërë që qytetari të jush thonë që ne nuk bëjmë koalicion me këtë dhe nesër të ki pa në brami kur janë nënshkru koalicionet. Shpeshherë kanë dhënë premtime të ndryshme, kështu që ne jemi mundu dhe po mundomi që ato që kemi premtu të mbajmë dhe të arrim që të jemë zëri tyre, një të në ku po ashtu edhe të avancojmë politikat e ndryshme të cilat kanë të bëjnë drejt për drejt me qytetarë.